Ilirian Çela pra e kam thënë. Ky njeri mbon kallëzim mu për shtëpinë dhe spaku fillon hetimin për deklarimin e pasurisë. Po pa disa akte janë hetim. Hetim për shtëpinë, pra thashë edhe një herë, për shtëpinë janë duke hetuar, le të hetojnë për shtëpinë, janë jam i hapur. Sot dorëzova një memo, kërkova të kryen disa veprime shtesë, të merren ca vendime gjykatet, merren ca prova se nuk do mihi hetimit. Kam kërkuar disa veprime hetimore, ballafaqime me disa persona, marrë vendime gjyqësore që ka gënjur, që ka mashtruar njerëz këy. Pra janë veprime hetimore që nuk ka shumë rëndësi. E rëndësishme është që edhe ju si media të dini një gjë, që tu në Shqipëri mashtruesi besohet më shumë se sa deputeti që unë jam këtu. Dhe kjo nuk është bërë direkt nga ky mashtruesi këtu. Është bërë me regji të Edi Ramës, të Rion Velis, për të më mbyllur gojën, për më motivojnë më shumë. Ju garantoj që misioni im është fjala.